Украина не е обличане да се мини за портините мишкари, така ти си чуваш. Ние се мунгуваре пазлит, у башковаш проекти, у нас да сме проекти не вие слича нове. Проекти чулон на тунели, не се мини, бойдеме с Карпатове. Тук е ние разшкидия на малък, где сме развитите практически ищи. Ям до тоя бъл пилета, пъпъцине, канал. Де, енди, башка си сте мини не е минус. Практически ищи. Тук и вън, кога си ги мини? Те вън писа е тунелит. Dhe këtu është ndarja për hyrjen e qytetit Pogradecit. Tu jemi të pjesa Unazës, zona 3 sistemimi mbrojtjes, zona 2 është pjesa e pilotave murit të shkallëzuar, dhe pjesa e shtresave asfaltike dhe kursi bicikletave lidhje me atë ekzistuese. Pas përfundimit të ndim Pogradecit, tuneli panoramik, u pastrua dhe pjesa e një për plazhave më të njohura në Pogradec, dhe është pikërisht në krah të tunelit, me vijimin e Unazës, me ndërhyrjet në investimet për rrjetin energjetik, me rrugën fantastike të Pogradecit që lidhet me Trushërmishtin, me gjithë të blok investimesh, tashme po afrohemi drejt edhe asaj që është ëndër rajon dhe mezi e presin, në fakt, pas lungomarjes Vlorës, për edhe cajet edhe ati që kemi kërëzuar. Me atë jemi në proces. Ne jemi përfunduar, jatën që vjenë kemi propozimin final të masterplanit dhe planit të investimeve me grantin e KFV-s, e cila do t'i hapi rrugën të materializimit të kredis që KFV-e ka akortuar për vjenë liqenore dhe zonën e Borshit. Në finalet të konceptit DES dhe fillimit të projektit zbatimit. Pra shumë pak po në ndajnë, por falë gjithë tyre investimeve që rrethuan qytetin, tashmë është e mundit të ndërhyme dhe ke pjesa e përparë. Po përpër së kësaj, ka filluar dhe investimin në për bloqet brënda qytetet. Me infrastrukturin, rrugën, ndryqimin, gjelbrimin, si modelet që kemi pas bërë në Tiranë dhe në zdo qytet. Pra, Pogradeci për hirë vërtetës të 3-4 vite ka pas një fluks investimesh cilët kanë të reguar që e kanë bërë qytetin më tërheqës. Dhe së bashku me Korçën po bëjnë një pol shumë tërheqës për turistët vëndas dhe të huaj. Kërështarë, mirë, mirë, mirë. Besoj që me fillimin e punës për atë lungë e lago në atje të zonës Lyqenit dhe qjesë më panoramike të qytetit dhe jetë një transformim që dhe divoj të pak si të tuaj gjithë i procesi që mund të zeqen më i shpejt nëse dhe të qimë pasur më shpejt kujtajnë e bashkisë që kemi sotës. Përsej.